Ka ko që shumë zejtarë kosovarë jam syen anën banë vendit tonë, kursi fotograf, bukpjekës, ëmbëltor e kursi këpuctar, argjentar, ortar, për një qëllim të vetëm që të sigurojnë kafshatën e gojës për veten e familjen që mbajnë në Kosovë. Na është desh që të marrim të mërgojmë me një fjalë dhe të punojmë që të mbajnë familjen, të kontribuojmë familjes dhe ato tarnat cilat i realizojmë këtu, që ti shfrizojmë në vendin tonë. Veçanta e ansamblit tonë ka qenë se është quajt Kastriotët dhe ka vepru vetëm me sa e dion folklor shqiptarë.